Pasiguri nga tërmetet, shumë qytetar kanë dalë në rrugë. Një numër i madh njerëzish kanë dalë në rrugë menjëherë pas tërmetit tronditës të orës 3:54 të mëngjesit të sotëm. Aktualisht shumë njerëz janë në rrugë pas tërmetit duke u friksuar qëndrimit në shtëpi. Mes tyre janë dhe fëmijë dhe të moshuar, të cilët janë përfshirë nga një gjendje ankthi dhe paniku. Tërmeti i sotëm ishte 6.4 ball shkalla Richter me intensitet 6 ball lokalizuar në detin Adriatik me thellësi 10 km.